Zoti Këlliqi tani, opozita po proteston çdo javë, por duken protesta shumë modeste në numër. Mos keni zgjedhur orë të gabuara ku di un tani. Se nuk është çështje në apo mos e ngaqesh edhe doktori në dritare. Jo, s'ka lidhje ajo. Ai ishte një njerëz për numra. Pronari i demonstratave tyre kë ka qenë? Ylli po qe për numra vetëm para 2 muajsh, 20 shkurt, është bërë një nga protestat më të mëdha që. Po kjo është më madhe se organizuar ndonjëherë. Problemi është më i madh. Ja u them patjetër. Edhe duke qenë Berisha sërish në arrest shtëpie dhe kjo nuk ka lidhje fare me numrat. Ka lidhje me faktin që ne kemi vendosur që të premteve të organizojmë tubim protest para Bashkisë Tiranë. Çdo të premte dalin denoncimet e reja, dalin dokumentet e reja dhe sigurisht kjo protestë që bëhet në mënyrë permanente para bashkisë do të ketë dhe një pikë kulminante që do të jetë në javët në vijim. Ndërkohë, çdo të premte që ne aty mblidhemi, themi disa të vërteta të reja për Bashkinë Tiranë. Javën e kaluar unë të premte kam thënë publikisht, e kam pralajmëruar që në datë 19 ditën e premte, që ditën e sotme, në datë 25, Erjon Veliaj do të ishte në Hollandë. Do të shkonte për shkak se në Hollandë është e regjistruar kompania MM e inceneratorit të Tiranës, e Integrated Energy BVSPV që është në Tiranë, dhe për shkak se këtyre i ka rënë skema e financimit të projektit, kanë marrë një kosto të jashtëzakonshme dhe publike dhe problemet ligjore kanë bërë vetën, dhe ky është në një hall të madh tashmë, Erjon Veliaj, nuk po gjen dot financimin për të nisur ndërtimin e inceneratorit, sepse aty incinerator nuk ka. Sot që flasim janë dhënë 132 milion euro dhe incinerator ende nuk ka. SPAK-u në këto 6 ditë nuk ditë këtë bërë ndonjë gjë dhe ndërkohë un ka 6 ditë që kam paralajmëruar këtë vizitë dhe sot e ka konfirmuar vetë Veliaj nga Holanda me postimin që ka bërë në Rotterdam, ku thotë që ndodhen në Holandë në një panajër tjetër, nuk e di ku ishte, dhe ndërkohë ka shkuar për këtë arsye që po ju them unë. Nga ana tjetër, ne vijmë çdo ditë nxjerrim dokumenta të reja ylli. Kjo është e rëndësishme. Do kalojmë. Kjo kauz nuk do të lejohet që të shuhet ashtu si po tenton fillimisht mediatikisht Veliaj ta shuaj dhe ju mbeteni një nga dy mediat e vetme që bëni lajme dhe bëni emisione për këtë çështje. Dhe nga ana tjetër ne vijmë nxjerrim dokumenta të reja gjatë gjithë kohës. Pra çështja e numrave është e tejkaluar. Numrat janë ato që janë, protestuesit janë aty, pati një tentativë për të arrestuar dhe për të intimiduar protestuesit e opozitës. Disa u arrestuan. Aty janë edhe ata që janë të arrestuar, do jenë edhe nesër, edhe ata që janë ndaluar, ta garantoj. Po të arrestuan, çfarë problem? Ta garantoj. Por ajo çka binte në sy ishte në fakt reagimi, do të thoja unë, kreti i papërshtatshëm qesharak i selive diplomatike në vend, veçuar ambasadën amerikane. Te do të pyesja, si për hir të vërtetës në raport me ambasadat e tjera, qëndrimi i ambasadës amerikane ishte shumë herë më i balancuar, sepse sigurisht dënonin Molotovin, se kanë praktikë zakonshme, për herë e kanë bërë, këtu s'ka asnjë lajm, por inkurajonin dhe përshëndesnin të drejtën e opozitës dhe qytetarëve për të kërkuar veprime konkrete kundër korrupsionit. Dhe ky korrupsion e ka një emër aty. Sigurisht kjo protestë bëhet kundër korrupsionit dhe bëhet kundër Erjon Veliajt. Pra, qëndrimi i ambasadës SBA-ve ishte i ndryshëm nga qëndrimi qesharak pasaj i krejt së live diplomatike të marrë. Mirë, ambasada e Shqipërisë nuk mund ta bënte këtë deklaratën përpara se të bëjë demonstrata aty, thoshte që luftë kundër korrupsionit të vazhdoi lufta kundër korrupsionit. Nuk e di, nuk e di pasaj është çështje tjetër, më pas kam ndjekur për hir të vërtetës, kam ndjekur në media. Kam ndjekur në rrjetet sociale, kam ndjekur në media një takim që kish patur ambasadori britanik që kish folur për luftën kundër korrupsionit, ku kishë vendosur të censuronte dhe mos nxirrte asnjë foto me Erjon Veliajn, kishë qenë prezent në aktivitet në rrjetet e tij dhe në faqen e tij zyrtare, pra në një farë mënyrë kishë shmangur dhe zyrtarisht, dhe pata mundësinë të lexoja edhe fjalën ku i vije theksi luftës kundër korrupsionit edhe institucionet e drejtësisë do duhet bënin punën e tyre në këtë drejtim. Jemi shumë okay. Po mundet pasaj një 2 minutësh, unë nuk do futem në detaje teknike, po vetëm politikisht të sqaroj dy denoncimet e reja të djeshme dhe të sotme. Nuk do hyj në teknike, do hyj politikisht ta kuptojnë qytetarët thjesht. Po po pikrisht. 2 minuta vetëm ta kuptojnë çfarë ndodh në afër. Jo, një para se të fillojmë. 60 milionë. Jamin kanë interneti këtë të ambasadorëve ne folëm mirë ne kaluar. Unë ndalat e Bushati dhe të Këlliqi për këtë arsye që s'folëm këtë. Për ambasadorët ju. Fole, thash. Fole, po. Domethënë un jam i prerë qendrim. Mendoj që qendrimi i ambasadorëve nuk është produktiv, sepse për çdo veprim që bën thua çapo arri, por un jam totalisht kundra akuzave që opozita dhe sulmet që bën. Po, natyrisht. Është jo produktive për ta, është e gabuar. Opozita nuk mund të luftë me çdo gjë. Flet dikush opozita turret. Thuat diçka kritike opozita turret. Nuk ka rëndësi, ata njerojnë, vazhdojnë punën e tyre. Në fund ditës, qytetarët shqiptar nuk votojnë
pyesin nëpër ambasadë për këtë votoj dhe votojnë. Votojnë sepse kanë bindjen e tyre dhe kanë arsyet e tyre. Por, po them, qëndrimi i ambasadorëve, qëndrimi i ambasadorësh, opozita mund t'i ignorojë, pavarësisht se mund të duken të padrejta, mund të duken në fakt, pa vend, dhe nuk kanë ndonjë vlerë të madhe. Domethënë, nëse ato ignorojnë, nuk kanë ndonjë vlerë. Nuk japin më shumë vlerë se ç'duhet. Unë për këtë rast, jo, ke drejt, ke drejt. Po ky është opinioni tënd, për shkak. Po unë kam idenë për shkak që opozita në këtë rast mirë bën që që dhe duhet bërtas më fort, e kupton, se këta po çfarë do fitoj opozita po poshau ambasadori. Për shembull ambasadori i Italisë e kishte e ishte qok. Sepse Bashkimi Evropian reagoi me një deklaratë. Çunte këtu deklarata e ambasadorit të Italisë. Që duket që është një qok për Iran Velien. Shumë logjike ka kjo. Unë nuk dakord me çfarë të prish. Po unë nuk mendoj se jo më jo punë, mua as më prish asnjë punë, jo. Unë jam gazetar dhe them gjërat që mendoj. Politika nuk ka të bëj në çdo moment çfarë është drejt dhe çfarë është gabuar. Politika ka të bëj edhe me arritjen e qëllimit. Tani opozita do hapi luftë me ambasadat. Edhe me qeverinë. Ambasadat kanë hapur luftë. Fakun tani opozita kanë. Ambasadat kanë hapur luftë me opozitën. Një sekond. Një sekond. Një sekond vetëm se mbarova. Opozita ka luftë me Spakun. Opozita luftë ka me ambasadat. Opozita luftë ka me Edi Ramon, me Rion Veliemi të gjitha. Janë shumë luftra për opozitën shqiptare. Ndërkohë që lufta kryesore e saj do të jetë për të fituar mendjet e zemrës së qytetarëve. Dhe mendjet e zemrës së qytetarëve fitohen me pozitivitet, fitohen me qytetari, fitohen duke treguar që ne taktikat që duhet të përdorë, ajo janë të ndryshme thotë ti, por ne ndoshta mendojmë të ndryshe për këtë pikë. Unë nuk po them që nuk është e padrejtë që të mos flasësh për korrupsionin, që mund të zgjesh problemet e krimit, korrupsionin nga ana ambasadorëve. Po nuk është e ambasadorët nuk shkojnë fare këto gjëra. Por ky është një turp shumë i madh. Po, është e padrejtë, por po them, opozita duhet shikojë vendin e vet dhe çfarë i takon. Tani Zoti Kliqi, ju keni publikuar faktet e reja lidur me atë që e quani afera e dherave. Po, afera brënda aferës. Ju lutem, a mund të spjegoni që nga fillimi, për shikusin se nga halet i ka njeri u i sotëm, njeri u në ditë e sotëm e po, në përgjësi, i haron gjerat, e kupton. Qësh kjo afera e dherave, do me thënë, a mund të spjegojmë në mënyrë sa më thjesht, ore çfarë është? Çfarë është kjo punë e dherave? Nëse regjia na ndihmon, i kam çuar marrëveshjen edhe një herë, qëndrojmë ke marrëveshja, atëherë afera është kjo. Marrëveshja në dy për qytetarët shkurt fare, në 2017-ën u firmos kontrata koncesionare për incineratorin e Tiranës, për depozitimin e mbetjeve e plerave po. Në landfillin e Sharrës. Kjo kontrata atëherë është firmosur, e rikthejmë në vëmendje me pëlqimin e Erion Veliajt, pa marrë vendimin e këshillit bashkiak dhe pa pyetur këshillin bashkiak. Pra në shkeljet ligjit për veçeverisin vendore. Qarë ndodh? Në studim e fizibilitetit që është dorzuar kur është bërë aplikimi, flitet vetëm për përpunimin e mbetjeve dhe të inerteve. Nuk përmëndet dhe nuk preket qështja e depozitimit të dherave. Dhe nuk futet në përlogaritjen. Po flasim për dherat që dalin nga gërmimet. Nga gërmimet në ndërtime. Në punimet dërtimore. Dërtimore, le temi. Palatet apo gradacele. Palatet. Oh.